Kryeministri Edi Rama foli për takimin e shkurtër me presidentin Trump gjatë asamblesë së përgjithshme të OKB-s në New York. Patëm një bisedë shkurtër por të këndshme dhe të mjaftueshme për të kuptuar se marrëdhëniet janë të shkëlqyera dhe natyrisht dhe inkurajuese, sepse të dëgjosh nga goja e presidentit, Shqipëria po ja del mjaft mirë, është kënaqësi, tha Kryeministri Rama. Po ashtu ai tregoi edhe takimin e parë me kryeministrin e Greqisë, Kyriako Mitsotakis. Ishte takimi i parë, një prezantim miqësor. Është e qartë se ka një vullnet pozitiv nga të dyja palët për të çuar përpara një proces të nisur të diskutimit hapur dhe të zgjidhjes disa çështjeve të vjetra dhe të mbartura. Ashtu si kundër ka edhe një dëshirë të përbashkët për të hedhur hapa të rëndësishëm në bashkëpunimin bilateral në çdo plan, e padyshim edhe në planin ekonomik. Kryeministri tha se duhet të përshpejtohet procesi reformës zgjedhore bazuar në rekomandimet e OSB Odirit. Është e qartë se ne na duhet të përshpejtojmë procesin e reformës bazuar në rekomandimet e OSB Odirit. Të gjithë janë të mirë pritur për më shumë, por rekomandimet e OSB Odirit janë të qarta, janë të shkruara, e zezanë të bardhë, dhe ne do të ecim me to. Unë dua që ne të jemi në gjendje që një orë më parë të përmbushim këtë kusht. Me gjithë respektin për të gjitha idet, për të gjitha dëshirat, për të gjitha ëndrat e gjithse kujt, ne procesin do ta përshpejtojmë, dhe pse jo do ta ndajmë në dy pjesë. Pjesa e parë është përmbushja e këtij kushti dhe garantimi i një ligji zgjedhor që ka brenda të gjitha rekomandimet e OSB Odirit, dhe pjesa e dytë t'i japim kohë vetes që diskutojmë për gjitha aspektet e tjera, do të dëgjojmë me respekt të gjitha kontributet, të gjitha idet. Ne jemi partia e shumicës, kemi dhe ne idet tona, kemi dhe ne kontribute për dhënë përtej këtyre, por në raport me Bashkimin Evropian duhen këto, dhe në raport me zgjedhjet e ardhshme këto janë të domosdoshme. Ndërkohë që strukturën ndërkombëtare, ndërmjetës ndërkombëtare dhe përkthyes të gjithë huaj për të marrë vesh me shqiptarëve, unë për veten time nuk kam për të pranuar asnjëherë. Kjo i duhet Shqipërisë tani, kjo nuk është diçka që i duhet qeverisë apo Partisë Socialiste, kjo tani i duhet Shqipërisë.